vet. Vite mo gangsterat aty në Spanjë, s'ka pi mo me bë me sy. Çfarë të them ti? Ku ti bë presion ti? O budall. Unë po të rri urt, po të fal tamam. Po të rri urt. Të vi nesër, a del. A ke bë? A del, të vi nesër. Po besë vjen. Po më vdek çuni, a del. Hajde. Hajde. Marrin fuzin. Hajde. Fuzin te binza ku lidhin qenin, e rrot kari, po rri urt mos bë si gangster. Rri urt, po na rri kari. Te ke llavët i po po të një mos na rri bone. Ta vi atje, e ma kari ti edhe në tjetër. Isha tu nejt urt. Isha tu nejt urt se s'du me u kap me ty apo do të kaloj në gjin kaloj ti. Nëse ku më na rruj karin ti pra. Mos bë presion. Mos bë presion. Un po të treja urt. Mos ta rruj lesh. Bo dënimin. Bo dënimin. Ça dënimi? Po dënimin, si si kthehet në origjinë aty. Po jo pra rrot karit, ti do më. Edhe mos ta çaj rrotën. A e ke myll, am am ke thon mu merr telefon, kam shok, kam më thu mu unë s'po di me provo. Telefon me rrot karit. Tjerë, biçi mu ti merr telefon. Ja ne, bo mu. Un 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 thash do vin në Spanjë për qef, po jo me të bë ty kashirllik. A po po të them, nuk të pres për qef, nuk të pres mbes. O vlla, unë nuk po them do të vi ty të bëj si pjellcome, unë s'thash. Jo, jo, nuk të pres për qef. Thash do vi në Spanjë për qef. Po them, hajde takohena, bëjmë show. Edhe pastaj me të prem mbes. Po jo Martin, më mirë që ma thu, faleminderit që ma the, unë s'vi të takoj fare, po në Spanjë unë. Me çaj jam shaj në TikTok, po jo tha, mu takova. Po pritje se ke tre lojë.